Dashur shikues, jemi rikthyer në studio tek pjesa gratë apo burrat, do të flasim për udhëtimet, se kush ka dëshirë të udhëtojë më shumë, gratë apo burrat, dhe se atë vende i vizitojnë më shumë në përgjithësi shqiptarët. E për të folur për këtë temë, sot në studio i kam të ftuar çiftin Aish Abdullahu dhe Edon Abdullahu, mirëserdhët. Si dhe Adem Sopaj, dhe të tretë janë të pasionuar pas udhëtimeve. Edon, mirëserdhë. Faleminderit. Fillimisht dua t'ju pyes se sa udhtojnë kosovarët. Atëherë ne si popull tash përshihet që kemi shumë interes për me udhtu. Nëse i marrim disa prej statistikave në rajon, për shembull në Shqipëri na shkojmë gati më shumë se 1 milion. Nëse i marrim numrin në Turqi janë më shumë se 67.000 udhëtar vetëm në Antalya. Kur të shtojmë edhe Stambolli është parafërsisht një dikun 50-60.000. Dhe pyetja që neve si profesionist në Turqina bëhet pse shqiptarët udhtojnë kaq shumë. Më thonë nëse i krahasojmë me shumë shtete të tjera, numri udhëtarëve tonë është shumë më i lartë në proporcion për krybanore sa ka në krahasim me shumë prej shteteve të tjera. Për krahasim me marr për shembull Shqipëria i ka 3.5 milion, po në Antalya nuk i bën as 35.000 udhëtar. Më thonë mas shumë ti që kanë bërë 40.000. Sot na janë po thuat 1.8, po e dim që jemi shumë më pak tash. Këtu edhe i mrim 60-70.000 udhëtar vetëm atje, ose 1 milion që shkojnë spaku në Shqipëri, plus 100-200.000 spaku në Malzi. Prej çifteve, zakonisht kur vjen një çift me kërku për me shku me udhëtu dikon, kush është zakonisht më iniciator, gratë apo burrat, që janë më të apasionuar? Po, në këtë rast, gratë janë. Unë mendoj. E marrin hapin e parë? Po, e marrin hapin e parë. Kanë dëshirat më të mëdha janë prej, ose kërkesat më të mëdha vijnë prej grave në këtë rast, ose vajzave të reja çifte që shkojnë, për me vizitu një vend, dhe mandej normal që dhe burrat vijnë. Përcjellin këto procedurat edhe burrat këto gjitha të udhëtimit, apo janë gratë? Gratë e nisin, burrat e përfundojnë realisht, në shumë mitë në rase. Me pagesa. A të përfundojnë. Adem, udhëtimet si shoqërisë, ha mendon që udhëtojmë? Për mendimin tim, mendoj që udhëtojnë shumë, sidomos edhe tash, zoja si tha për të rinj që janë shumë të interesuar me udhëtim. Për këtë arsye është edhe një foqe në Facebook, apo një grup në fakt, manjak të udhëtimeve, ku mundet më po që shumë të ri janë të interesuar për me udhëtu jo vetëm në rajon apo në Europë, por edhe në vende të larta, si por në Tajland, Vietnam, në Azim, përgjithësi. Për këtë arsye, kam bërë një farë liste, ku shtetasit e Republikës të Kosovës mundet me udhëtu në përbot. Kjo listë nuk është zyrtare, nuk është e Ministrisë Punëve të Jashtme, por është e krijuar nga ONU dhe mund të ketë dhe gabime që duhet korrigjuar. Ndoshta qytetarët e kanë keq kuptuar që me pasaportë Republikës Kosovës nuk mund të udhëtojnë në shumë vende. Mirë po kjo nuk është e vërtetë. Pasaporta ju përveç i ka vlerë patriotike, ka dhe vlerë reale në krahasim me pasaporta tjera të botës. Që se kësha mundur, mi ajo disa të dhëna. Shembull, me pasaportën e Republikës Kosovës prej 1 janarit, mundemi me udhëtu 50 shtete, pa pasur nevojë për vizë fare. Nga to janë 29 në Bashkimin Evropian, 26 për tyre janë në zonën Schengen. 34 mundemi me udhëtu me e-viza, vizë elektronike, pa pasur nevojë me shku fare në ambasadë. Dhe 26 shtete mundemi me marrë vizën në mbërritje, në kufi apo në aeroport. Gjithsej, totali bie 110 shtete që mundemi me pasaportën e Republikës Kosovës të udhëtojmë në përbot. Nga fuqia e pasaportave tjera, që se krahasojmë pasaportën e Republikës Kosovës, rënditë dikon tek vendi 50 apo i 60 me fuqi të udhëtimit. Po. Kemi edhe shtete tjera që janë në fakt 9 shtetet të cilët shtetasit Republikës Kosovës nuk mund të udhëtojnë, apo e kanë shumë të vështirë. Këto shkruar ato se nuk mundën, po. Mandej është shumë e vështirë. Deri më tani nuk kam arritur ta gjej dikë që ka mundur të udhëtojë atë. Janë 9 shtete, është India, Libani, Rusia, Seychelles, Siri, Turkmenistan, Uzbekistan, Belarus, Bielorusi edhe Gjeorgji. Për arsye turistike nuk kanë mundur të udhëtojnë, mirë po për arsye seminar, konferenca, ka qenë e mundur. Prej këtyre shteteve që i përmendi Ademi, keni pas ndonjëherë kërkesë për me udhëtu aty? Për shumicën prej tyre kemi pas.
veç me korrigju India ardhë vend që mundën me shku me pasaport të Kosovës edhe marrin viza, janë procedurat caktume, po shkojnë, po disa nga ato shtete janë që janë shumë strikte, për shembull Seychelles është një nga ato që është ndër më strikte sa i përket vizave për shtetaset e Republikës Kosovës, Bielorusia, Rusia edhe ato vendet e ish bashkimit sovjetik janë njëjtë në blokun celt kanë restrikcionet, jemi në listën e zezë, jo asë të kuqe, për të zezën si shtetas për me hyë aty, po janë edhe disa shtetet tjera me përmenë si Singapore që edhe e pranon, po procedura për marit deri te viza është mjaft e vështirë. Në me thonë, Katari është prapë, në me thonë vend që i pranon pasaportën, po është procedurat do njëherë jënë bagit të vështira, në kohën kur para pandemit, deri në pandemi, Katar Airways ka flyturu prej Shkupit, për mes tyne ka qene mundur më marrë viza shumë letë, ndërsa ta që në disa procedurat të pa logikshme realisht. Po prej atyre shteteve tjera që vetëse i përmendit, do thot ka pas kërkesa për me shku edhe në aspekt turistik? Bë është befasu se... Samu për Indi, që përmendit Indin. Po, do me thonë Indi është një vend interesant ku ka personat të caktum cilë kanë shku vetëm për turizm dhe flasim për turizm të gjatë, të me thonë 21 dit, 30 dit që kanë vendosë me kalu të amaniko me marat kulturën e Indisë. Adam, kje edhe diçka tjetër me shtu prej? Po, shemull, janë disa shtetet cilët shtetasit e Republikës Kosovës mundën me utu, mirë po shtetasit balkanike, fshinjët tonë nuk mundën, pra mund të konsiderojmë që janë të furta të pasaportës tonë, pa marrësisht pëse nuk janë ofër me lukacion. Si për shemull, shtetasit e Republikës Kosovës mund të utuj në Taiwan, mund të morën vizën elektronikë, ndërsa shtetasit tjerë të Balkani duhet të shojnë në ambasadë për të morën vizën, mund të morën vizën e mbritje në ishujt Marshall, në Ekuador mund të me utu pa vizë, në Etiopi tash është mundësu viza në mbritje, ndërsa shtetasit të tjerë të Balkanit nuk i mundësu të viza në mbritje, po vizë elektronike, dhe në Gambia që mund të me pa vizë fare me utu. Kemi po e përmendët edhe Turqinë si shtetë që zakonisht ndërsta shtetet e Kosovës e preferojnë me shku shpesh se dëmës për pushime verore, po që ka komujt me vrejt këtë vit, ka qenë edhe shteti i Egjiptit, që po besoj që ka pas kërkesa mjaftu e shumë, edhe aty nëse nuk ka bëjë është viza në hyrje. Atëherë Egjipti është pak maj komplikum si shtet, kanë një sistem kur qatë sezonës verës, për fluturime që realizohen direkt si qartër fluturime, aprovohet viza on arrival, viza në arritje. Në anën tjetër, për jashtë sezonës verore dhe për fluturimet që kanë daljes, për shembull, në Stambol, që zakonisht e përdorim ne, është viza elektronike që lëshohet, po për cilën, fatkeqësisht, na kemi pas problemet të shpeshta me zyret ndërlidhse, këtë rast, për shembull, me Turkish Airlines, ku klientët janë befasu me procedurat panevojshme, edhe pse është marë OK to board, një term që përdoret që është OK për me fluturuaj pasager, për pastaj me të arritur në Stambol, nuk ju ka leju fluturimi më tejmë, edhe është dashme prit për edhe një dit tjetër për me u aprovu edhe me vardu, edhe pse pasagerët kanë qenë të pajisun me vizë elektronike të lëshum nga Ministria e Punëve të Mbrendshme e Egjiptit, por që nuk ju ka dhone drejta me fluturu me njëherë. Ne kemi qenë në komunikim tërkohën me Ministrinë e Punëve të Jashtme për mes kompanisë me cilin bashkëpunojmë atje. Edhe vetë fakti që o realizu kjo me qenë në listën e i vizave, ka qenë i hapi madhë, për prapë problemet me Egjipt për në vazhdojnë. Adem, pëndalë një pak tek udhëtimet tua. Unë personalisht kam utuar një dhe qëmë 10 shtete, shteti më interesant për mua ka qenë Emiratet e Bashkuara Arabe, ku mendoj që është e mundu të utuat edhe në familjet mesatore me të hyra në Kosovë, pasi që biletën që e kam nxerë me vizerë, që kam fluturu prej Tirane në Abu Dhabi dhe këthyse, e kam marë 26 euro këthyse. Pra vetëm 13 euro një dritem kam utu afërsisht 6 euro, për në Emiratet Bashkuara Arabe. Si ka qenë eksperienca atë për ti? Shumë interesant, shumë ben interesant.
edhe prap kismet, mas 5-6 dite do të utë. Planifikon prap me shku? Po, kismet, e kam. Po, shtete tjera që i ke vizitu? Në Europë. Shka t'ka për shtypje? Po, Europa, Itali, Zvicër, Gjermani, Francë, po thuaj se të ngjajshme me njëra tjetër, mirë po shtetet e lindjes mesme, Arabe, janë shumë për mu interesante dhe me nxipras që të utoj prap të to. Mm. Për cilin kontinent të imi shtu në përgjithsi ka më shumë kërkes nga Kosovarët për me shku? Tash, nëse flasim për këtë kohë prej kësaj periude, prej tetorit e tutje, kërkesa ka pas shumë mi vizitu Dubai, në këtë rast, ose edhe Tajlandën, Azin, përgjithsi. Si që ciku ma herët edhe zotrio, problemit e disa prej shteteve që nuk e pranojnë pasaportën, kemi pas kërkesa edhe për Bali, Indonezi, po aty është bajagi e vështirë me shku me pasaportat tona, jo bajagi po fare nuk e pranojnë pasaportën, për çfarë do udhëtime që ose çfarë do kërkese që na ka ardhur për më shku në Bali, kemi pas pamundur me kompletuar një pako. Për ta vetë për faktin që nuk kanë shumë të mundu. Po kërkesa kemi pas mjaftueshme për këtë region, domethënë Azia është mjaft kërkuese në këtë periudhë kohore. Për shkak se tash është edhe manxet, është sezoni i lartë që shoqërojmë na në nga ana agjencioneve, edhe kjo është e tëra. Domethënë ka edhe kërkesa për Evropë, sidomos Budapest, Malta. Malta na ka befasu. Kërkesat për Malta kemi pas të shumta. Është një destinacion i ri që ka dalë në treg si vjet për neve në Kosovë. Po them se me siguri... Ska qenë shumë e kërkuar? Nuk ka qenë ma herët. Ka kërku dikush, po jo në shumicë. Tash, këto muaj të fundit, kemi pas mjaft kërkesa për Malta, edhe se cili prej tyre kanë dalë të knaqun, kanë vizitu një shtetë tri, një eksperiencë e re, një histori e re për ta, sigurisht se ndoshta edhe kur udhtojmë, na mundohemi me mësu diçka prej ati shtetit, me marrë një histori. Dhe kjo është, faktikisht, Istanbuli nuk ndryshon, është periudha më e kërkuar gjatë gjithë kohës. Për Vietnam, tash që është hapë me vizë elektronike, a keni pas interesun? Ka pas interesun, po jo në numër të madhë. Ka disa persona që e kanë marrë këtë informat që e munden me udhëtu, po janë të pakt ende nuk është kërkesa e madhe njëtë si për Tajlandë ose për Bali, këtë rast ose Dubai. Që e përmende Tajlandën, a keni informacione që ka më u largu vizat për Tajlandë, do këtë është Bangkok Post ka thonë që do të larguhen? Për Tajlandë është vizë elektronike? Po, pa do të larguhen këtë plëtsisht? Asë informatën nuk kemi realisht, po veç fakti që prej këtë vite jemi në listën e shteteve me vizë elektronike, procesi është i letë. Se një kohë pas pandemisë ne kemi qenë me një farë status quo ku ka qenë gati pa mundur me marë vizë. Një zyre që ka vepru në Tiranë si zyre ndërlidhëse, Honorary Consul ka qenë. Në Tiranë kanë që viza për kohë të gjatë edhe aty i kemi krytë gjitha procedurat. Pastaj pas pandemis, ajo zyre u mshel, ka marrë një kompani tjetër të drejtën e procesimit, por vetëm për shtetasit e Shqipëris, jo edhe të Kosovës. Dhe kërkesa tona herë shkëshin në Romë, herë në Budapest, por ka qene pa mundur me marrë me krysi procedur, pas edhe në Budapest kërkoj që me qenë personalisht atje, jo në mënyrë grupore, po prej diku në janarit ose shkurtit këtë vit, është vendosë Kosova në listën e shteteve me e-viza, dhe kjo e ka ndru me një ere komplet lojën të temi kështu. Dhe ka pas numër të shumë të personave që kanë shku, si dhe mësë pas shtatorit këtë vit ka qenë një befasi numëri atyne që kanë udhëtu për në Tajlandë. Ne kemi qenë në pjesën e dytë të tetorit në një hotel, një resort shumë interesant, dhe një prej befasive më të mëdha ka qenë kër një natë në darkë në uafru një unë i tha dhe he, ta jeni shqiptara. Edhe aty, edhe në Tajlandë. Edhe aty, dhe me thonë edhe në Tajlandë. Jemi të gjithanë shumë, a? Gjithmonë. Po për vitin 2024, a vece kanë fillu rezervime, duke marrë parasysh që tashmë është diskutu në tër vite liberalizimi i vizave, kanë fillu rezervimet prej tash për vitin tjetër, për Evropë? Po më doket që halo krejt nuk jenë të i besu kësaj. Nuk jenë sigur të ende. Po presin mu bo një janari me provu dikush, me thinë telefon, me thonë më lanë me hi, që më ndim me fillu të tjertë me rezervime. Me a provu dikush. Është një biset që jemi të e bo me gjithë
pjestar të turizmit, si avio kompanit njëjtë dhe tur operatorët, dhe realisht nuk jemi të vrejt për momentin një ndryshim të trendit prej asoj të vitit kalium. Pak të nderi, deri sot. Që në anën tjetër, ne si kompani kemi qenë të pregaditun që kam e pas një fluks shumë më të madh, sidomos për në skime, në Banskop, apo ultime në vendet të tjera. Një befasi tjetër ka qenë, më thonë nëse veç e marrë si paralele, që ndoshta pajisja e shumë njerëzve me viza në gjatë kove të fundit, ka pas një ndryshim të fluksit saj përket Italisë ose Evropës juglindore. Budapesti, për shembull, ka qenë një destinacion që si vjet ka performu shumë mirë, njëjtë edhe Malta, po Italia është shumë e veçantë. Më thonë numrat që realizohen si vjet për Italijën për të lakmu. Po që ka do të ndodhë mas një janarit, për momentin jemi gjithë në pritje, se nuk ka ndo një, nuk peshohim, nuk pëmujna me para po. Si qeftë, deri tash besoj që keni u thu shumë, do shta dhe puna ju ka detyru që me shku në vendet të ndryshme, cili është vendi që e veçoni më shumë që ju kalon për shtypje më shumë, u thime që i keni realizu bashkë deri tash? Tash, ndoshta te une dhe te edoni mundet me ndryshu pëlqyshmëria e vendeve ku udhtojmë. Mu më pëlqejnë vendet historike ma shumë. Unë kam qef me pa një vend, ose me vizitu një vend ku më jep informatë se si ka ardhë a i shtetë, si është ndërtu a i shtetë. E doni nuk e di që a i pëlqejnë ma shumë, do këtë ndeti me shku. Me pushu. Po, përgjithsi mu më ka pëlqy Amerika shumë. Amerika Veriore, Dubai, e cikë dhe kjo, më kalon shumë për shtypje, edhe na kena më shku prapë. Më ka duk diçka shumë më ndryshe, lloj-llojshmëri e kulturave, me një vend, bukuri të paparë ndonjëherë, kështu që edhe unë them që Dubai më kalon shumë për shtypje, Tajlanda, gjithashtu Tajlanda, s'diskutohet, tepër ka qenë bukur. Po edhe këto vendet e vogla evropiane që kanë një historinë vete, dhe ato më pëlqenë shumë. Në Tajland, a duhet një kosto shumë e madhe për me kalu, shambull, një 10 ditë aty, apo janë qmimet e vëlletshme, sa kom të gju? Pas qëndrimit atje, pas që kuptohet që rruga dheri atje mundet me qenë me një kosto më të lartë, po pas taj qëndrimi atje? Atje, Tajlanda dalohet faktikisht për këto, që mund është me kalu shumë lirë, mund është me kalu shtrajt, dhe mund është me gjithë vetën merë. Dhe me thonë, ka zgjedhje për të gjithë. Ka hotel që me 2-13 euro është natë. Dhe po flasim për hotel, që i plëtsën të gjitha kushtet me një hoteli me 4 yje, edhe nështë në gjithë me të është një hotel që e ka 500 euro natë. Dalimi është pasaj brenda shërbimit edhe luksit, por plajët edhe pjesa tjetër shumica jenë të qasme për shumicën, për frije edhe rrugat mesatare në Kosovë. Në ditë të para, kur kemë shku na, ka qenë një komend që e kemë bu një bised, dhe që nuk për kuptoj pse gjitha ta anglez e lojnë anglin për me shku me jetu në Tajlandë. Orë t'i numër shumë i madhi anglezve që shkojnë njëjtë edhe Gjermania kove të fundit. Dhe ditëve të fundit të vizitës tonë atje, unë e kuptova pse ata kanë vendosë me shku me jetu, dhe me dhonë është një vend magjik. Ajo qasja e njerëzve, mënyra e komunikimit të njerëzve atje është, une nuk kom po ma herët. Ata njerëz nuk isha nervës, ata njerëz për një javë që ne kem qenë të nështëp në përrug, një herë nuk i kem dëgju sirenën. E që të shma? Për neve të Prishtinës, si jemi në trafik të ankon, është shumë që të shma. Bile, si pas fjallëve lokale që nëse që njerës fillojnë mi bërtit njën i tjetrit, policia mund t'i merë mi qunë stacion, mi këqyur që ka probleme, pse po bërtasin, do me thonë, pa pos probleme matë mdoja, veç pse dikush e ka ngritë zonin, do me thonë, mundet mu marë, mu trajtu nga policia si rast që pipengon të tjerëve. Adem, prej uthimeve, dëri tash edhe kuzhina është një prej ndoshta faktorve kryesor që unë personalisht kom qef me vizitu vendet të ndryshme, ushqime të ndryshme, ka pas ndo një ushqim dëri tash që t'kallon për shtypje? Po, në Emiratet Bashkuara të Arabisë, mishi i devës. Mu ka duke që ka me konë shumë, jo i
e ushqyshëm, mirë po, në fakt nuk ka pëlqy, edhe mendi po pres me shiu prap. Ke qef me bondo njerë dhe udhime vetëm, apo je i shoqruar? Po, shumicën e kohës udhtoj vetëm, e kam edhe një kanal në YouTube, Adem Sopaj, që baj vlog tash, edhe i vendosi, i postoj në YouTube, që du mi tregu trive edhe trejave të Kosovës, që është e mundur me pasaportën e Republikës Kosovës me udhtu, edhe leta din se ku munden me udhtu, edhe kështu. I përmendi vendet historike që ka më shumë qef me i vizitu, po të, qëfar vende ki qef me i vizitu më shumë? Në fakt, unë që dita që tha zëtria për një ndi që është e mundur, unë me sa di nuk është e mundur, që fësë është e mundur, atëherë unë më njerë do të interesuna personalisht për një ndi me shku me oto. Se me sa di i viza nuk është e mundur, ambasoda nuk lëqën, nuk e di se me pasaportë Kosovës a është e mundur. Unë e di që po. Cila ambasada? Do t'a shqirtojmë këto, që po, me njerë do t'i marim ofertat prej Max Travel për me shku. E doa në përmendit që vendet historike, jeni në të njëjtat frekuenca, keni në të njerë problem në përgjedhjet vendet ku do një me shku? Jo, tash jemi pajtu që me diskutu edhe me bo planin në udhtimeve. Dhe para gjithdo udhtime ne bojmë një plan të detajum. Qka keme me bo edhe mundohme me pas hapsim për të gjithë nga pak. Të shumicën e udhëtimeve, ne i kemi edhe vajzat tona me veti. Kështu që tash planet për i bojmë që të të katërtit bashk, dhe për duhet me pas hapsin për të gjithë. Ajo që ka qenë një befasi prapë për lidhëna me Tajland në një vend që ke për një me i mirë, një vend magjik, Lisa, vajzat jone ma dhe tha, bab tha që të kisha arme jetu. A që pëlqaj? Na jena mundu që në familje me kriju një qasje që jetojmë në botë edhe në jo me qenë të izolumë që jena qytetarës Kosovës edhe veç këtu është. Dhe ajo qasje edhe të vajzë ajo në ka qenë shumë interesantë, sa në që se këmë pritë. Për në kohën e njëtë, 7-8 mujë ma herët e kemë pas atë rastin tjetër me vajzën e vogël që mas ju këthujmë prej Dubajt, ta ma më tha për më dhe më barko. Pse? Tha për Dubaj. Për Dubaj. E për ushqimeve për juve, qka ka qenë më e veçanë për i vendeve që i keni vizitu dheri tash? Ka të ju kena problemin kryesor. Kuzhinën, a? Unë jam problemin kryesor këtë rast, se unë jam vegetariane. Edhe gjithmonë kena problem. Përgjedhje? Përgjedhje. Këta gjithmonë kanë që kam e hangër. Unë e s'kam asë njerë. Më pëlqen shumë ushqimi aziatik, po që në këtë rast, në udhëtimin tëmë në Tajland, nuk më ka pëlqy mas shumë të. Këm dasht me kërku, ose me provu udon. Tash prej udon që këm provu këto, që e bojnë kinesët, edhe udon Tajlandës, më ka do krejt ndryshe. Edhe nuk kam mujt me vazhdu me përfundu ushqimin. Po në përgjithsi kisha andu nga ushqimi aziatik, prapë se prapë. Ato pjesë që i kanë noodles vegetariane, ose sushit vegetarian. Mundë të një me gjithë vetëm, është shumë që të mësi vegetariane. Për ndryshe, ushqimin unë e kam veç me hongër diçka. Në është ta mundët me po ledonë. Si obligim, si obligim këtë rrasë. Në pjesën e Emiratëve ndi, e dim që së të mësë mishë, është shumë mishishëm. Trierën ditë. Trierën ditë meshë. Për juve që kuzhinë ju ka po më shumë për shtypje prej krejtë udhëtimeve deri tash? Një befasi, me thonë, për neve ka qenë pritjet tona gjithmonë Itali kanë qenë që kena mi gjithë ato venet më të mira dhe ushqimi ka me qenë shumë i mirë. Me thonë, deri sët, në ato venet paktën që kemë qenë Itali, jemi mundu mi gjithë edhe ato venet fine dining, restoranet, super ekskluzive në TripAdvisor, apo listime tjera, apo edhe aty në lokale nuk është që jemi befasu për të mirë. Me thonë, nuk është që në kalonaj për shtypje shumë të madhe. Në vendet tjera, gjithmonë kemi gjithë diçka që e dalën atë vend, po Italia që njët për ato pizzat e mira, pastat e mira, të pak të nderisët, edhe pse me shumë referencat të ndryshme, kem shku në vendet të ndryshme, jem befasu. Para dy jave kem në Varshav, aty kem një befasi tjetër për ushqim italian. Gjetëm një restoran që me ndrybën në rezervim, ishtë një restoran, pa e ditë, me thonë, pritëshim një restoran shumë i malë, kur shku më aty ishtë, si me thonë, në gjysë po drumi,
në një banes të vjetër, një hapsin 25-30 metra katror me 4-5 tavolina. Mm-hmm. Po pizzat që kena aty, do me thonë, janë shlirë me thonë, ndër pizzat më të mira që i kemë hangër deri tash. Do thotë, këmë dëgju e thonë që ka shumë restorane italiane, shumë më të mira se vetë në Itali që janë, në shtetet tjera. Fakt. E do në sa është fëtirë, po të pësë me o thu me tri personat të gjenisë femërore, duke di që na që shemi me përgatitje, me shumë tesha me vete. Muj me thonë që jemi trajnu me ko. Edhe, je pajtu, a? Unë jëmë pajtu, po edhe pjesa tjetër jëmë pajtu me qenë të gatshëm. E cakojmë nëse duhet nora që kaqë me qenë gati, të gjithë janë gati. Mm-hmm. Udhtojmë light, leht. Vajza tona prej që i kam bot 3 muaj, 6 muaj, e kam pas nështë fluturimin e parë edhe kur nuk kem pas asnjëherë probleme gjatë fluturimeve kudo që kem shku. Edhe të me thonë ato gjatë fluturimet, gjatë udhëtimeve jënë të njerëzit më të mirë, sepse jënë të ndëgjushëm dhe keq ka duhet të rëdveç me ditë që ka kena me bo gjatë ditës. Mm-hmm. Për pjesën tjetër e kemi letë. Edhe ndoshta më e vështirë gjatë udhëtimeve jo më nëse lypi shumë më shumë me botë, domethënë. Sidomos në udhëtimet që i kemi aktive, domethënë. Po i dajmë ato që janë më pasive, mm-hmm. për shembull në pushim në Turqi që mundohem me bën 100% pasiv me shkuën hotel edhe mos me dal për ato 7 ditë. Nuk kthim 5 kg ekstra. Gjithçysh. Edhe ajo që për shembull është temi Istanbul apo dikun tjetër ku mrena ditës i kemi spaku 2-3 aktivitete dhe janë me kohë të caktuar ku duhet me qenë në ora sa. Dhe edukimi i përvjetshëm që i kemi bërë si familje, po besoj që tash çdo sa është e lehtë. Patyshim. Udhimi i radhës për juve? Keni vendos? Po. Në Dubai. Në Dubai. E kemi. Po, kjo është dëshira e të dy vajzave tona. Mhm. Me shku edhe një herë. Tash së shpejti për një dy javë ndoshta shkoj. Edhe na presin udhime tjera. Edhe a jemi në Dubai, nëse s'ka bëj së shpejti. Unë kismet. U thani, u thani. Tjetër, përveç këtyre vendeve historike që i vizitoni, e dim që gjatë muaj i mjaltit që është shumë i famshëm me ishoj, qoftë Maldives, apo disa ishoj tjerë që janë në vende tjera, sa ka kërkes ende, apo ka fillu me ndryshu kjo pjesë? Ka pas gjithmonë, nështë të Maldivës ka qenë ndërmë të kërkuarat për muaj të mjaltit gjithmonë? Besoj që pak ka fillu me Uzbe, mm-hmm. me thonë nuk është më, veç një ko gjatë ka qenë vetë Maldivës ajo krem de la krem, po. I muaj të mjaltit, kove të fundit janë shtu destinacionet të reja, për shembol, Zanzibari është një për tyne, mm-hmm. Mauritius është një tjetër. Dëgjën edhe vene tjera në për Afrikë që shkojnë tash nga Kosova për këtë eksperiencën e re. Turqia është gjithmonë ndër vite ajo preferenca kryesore për muajin e mjaltit, po edhe destinacionet egzotike apo kombo. Më thonë kove të fundit që ka fillu. Dubai, Zanzibar. Sidomos me Dubai një 3 ditë edhe një pjesë tjetër 4-5 ditë në një prej atyre destinacioneve të Azisë largët, është një prej atyre kombinimeve besoj më të mira. Keni qenë ju në ndonjë vend në Afrikë, në Zanzibar apo? Jo. Unë kam qenë në pjesën e Afrikës perëndimore në Ivory Coast, Côte d'Ivoire. Ajo është komplet një jetë tjetër. Eksperiencë tjetër. Sepse kam dëgjuar edhe për persona që kanë shku në Zanzibar, që ai momenti i parë kur kanë aterruar dhe kanë pa aeroportin dhe kushtet momentale, nuk kanë besuar që mundet me i prit një resort i tillë pas pak minutave. Keni pas raste prej klientave? Po, është ai momenti i parë, s'kisha me thonë vetëm në Zanzibar, në plot destinacione që kur më rinë aeroport del, sidomos në Afrikë, mm-hmm. me thonë është ai shoku i parë që ndodhë. Problemet e tilla ndodhen edhe në destinacione tjera. Po. Në Max Travel ne mundohem që mas pari stafit e pastaj edhe stafit gjithmonë klientin me pregadit mirë me ato që ku përshkon edhe qka përshkon. Mm-hmm. Një shok i til i sjell gjithkujt shumë problemet të mëdhaja nëse nuk është i pregaditur për çka ka me pa. Sidomos në
rastet e rezervimeve të hoteleve, themi pak me buxhet më të ulët. Më thonë, klienti e ka përgatit me vite ndoshta një ëndër të veçantë, që ka me shku me një resort, themi me 7 yje, por për shkak buxhetit e ka zgjedhur një hotel që është pak më ekonomik. Edhe ai moment i parë kur ai shkon në hotel e merr dhomën, ajo nervoza që fillon është shumë e madhe. Po, në shumicën e rasteve, nesër mëngjes thonë mirë, po ta veç. Pritshmërit edhe rezervimin që e ka bërë gjithmonë nuk janë të njëjta. Për këtë ne mundohem krejt me dhoni informata. Një pikë që pak mungon te na është klientat e bojnë një rezervim. Dhe deri sot shkojnë në atë hotel, resort, destinacion, nuk bojnë hulumtim tjetër. Dhe kjo është një pikë që ne mundohem gjithmonë me najtë me ta. Kemi shërbim 24 orë. E një kontakt vazhdueshëm nëse ka nevojë për diçka? Gjithmonë. Dhe në shumicën e rasteve pas rezervimeve ne i qojmë edhe informata shtesë për destinacionin apo hotelin ku ata kanë me kalu kohën, në mënyrë që ata me u pregatit. Më thonë, në faqen tonë, në internet janë me qindra më së mira postime për së cilin destinacion që ne ofrojmë. Ku më janë gërtri më njëzë, ku më janë gërtri dreka, ku me dojnë me shetit, ku me bo shopping, dhe me thonë, pytjet të ndryshme që ndodhin, për cilat ne jenë përgjigjë, që klienti me pas më të letë edhe mos me përjetu që atë shokun pastaj. Po. Kur e bën një rezervim të hotelit, cili do që është, është mirë përveç me hime këqyu një rekurs në Google, sot është shumë lehtë. Google Maps, këti kemi në telefon, me këqyu që ka për radhë, me këqyu qysh po do këtë, edhe me bën një plan qysh po do me kalu që atë pushim 5-6-7 ditë, sot do që është. Dhe të me qenë e pas të planifikume. Gjithsesi, të na jemi pak njerëz që s'planifikojmë, e mandej, çka me bë sot. Edhe na thirin klienta, a keni në ide që ka mujna na me bë sot. Unë po ju falenderoj shumë që ishit pjesë e fundjavës edhe për krejt të detajet që i ndajtët qoftë prej udhimeve tuja që i keni pas edhe prej eksperiencave tjera me klientë si Max Travel. Falenderoj që ishit pjesë e jonës. Falenderoj për ftesën.